Seancën e sotme plenare. Miratimi i proces verbalit të seancës plenare të datës 28.10.2024, njoftime, projektligji për shkencën dhe kërkimin shkencor në Republikën e Shqipërisë. Ju lutem deputet uluni. Seanca ka filluar. Zonja Zake, ju lutem. Projektligji për shkencën dhe kërkimin shkencor në Republikën e Shqipërisë. Projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 10.435, datë 23.06.2011, për shërbimin e kërkim shpëtimit në Republikën e Shqipërisë. Projektligji për një ndryshim në ligjin numër 9.693, datë 19.03.2007, për fondin kullosor i ndryshuar. Dekreti numër 357, datë 10.10.2024, për kthimin e ligjit për inspektimin në Republikën e Shqipërisë. Zoti Froku, ju lutem, mund të vijojmë? Projekt vendimi për një ndryshim të vendimit numër 66/2021 për zgjedhjen e byros dhe përbërjen e sekretariateve të kuvendit i ndryshuar. Projekt vendimi për zgjatjen e afatit komisionit hetimor për shërbimet publike të sterilizimit dhe check-upit të shëndetësi. Projekt vendimi për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimin e pagave të personelit me kohë jo të plot pune të komisionit qendror të zgjedhjeve. Diskutim për çështje jashtë rendit të ditës. Proces verbalin e seancës plenare të datës 28 tetor 2024 e keni marrë në rrugë elektronike. Ka vërejtje? Jo, miratohet. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave është depozituar një projekt ligj propozim deputeti. Titullin e aktit të depozituar e gjeni në sistemin elektronik të sallës, ndërsa materialet në sistemin elektronik i parlament dhe në faqen e kuvendit. Ju njoftoj se më datë 30 tetor 2024 u mblodh konferenca e kryetarëve e cila miratoi kalendarin e veçantë për shqyrtimin e projekt ligjit për buxhetin e vitit 2025 dhe kalendarin e punimeve të kuvendit për periudhën 4-22 nëntor 2025. Njoftoj se nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është depozituar në kuvend vendimi numër 188 datë 17.10.2024 i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për dhënien e mandatit të deputetit të kuvendit Shqipërisë Zotit Andrea Nesti Mano, kandidat i listës shumëemrore të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Qarku Korç, për zgjedhjet për kuvend të datës 25 prill 2021, dhe vendimi numër 191 datë 18.10.2024 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për dhënien e mandatit deputetit kuvendit Shqipërisë Zotit Erjon Shërbet Meka, kandidat i listës shumëemrore të Partisë Socialiste të Shqipërisë, Qarku Durrës, për zgjedhjet për kuvend të datës 25 prill 2021. Në bazë të nenit 13 të rregullores, në datën 30 tetor 2024 u mblodh Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin për të verifikuar mandatet e deputetëve të zgjedhur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Raportin do ta paraqes zonja Bushka. Fjala për ju, zonja Bushka. Faleminderit, kryetare. Të nderuar koleg, atëherë në vijim të mbledhjes datë 30.10.2024 të Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin, për verifikimin e mandateve të deputetëve zotit Andrea Nesti Mano dhe zotit Erjon Shërbet Meka, po paraqesim në mënyrë të përmbledhur raportin. Atëherë kuvendi në mbështetjen e nenit 164 të Kodit Zgjedhor i është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të njoftuar vakancat e krijuara përpara mbarimit të afatit kushtetues të deputetëve zotit Ervin Saliani. Ju lutem, a ka mundësi ta dëgjojmë zonjën Bushka? Faleminderit. Pas procedurës kryer nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe pas verifikimit që janë bërë mandateve të fituara dhe krahasimit me legjislacionin e aplikueshëm, rezulton se vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë respektuar kërkesat e parashikuara në nenet 6970 dhe 71 të kushtetutës në Republikën e Shqipërisë. Për sa i përket procedurës dhënies së mandatit, është respektuar nenin 164.2 i ligjit
numër 10019 datë 29/12/2008, Kodi Zgjedhor i Republikës së Shqipërisë i ndryshuar, sipas të cilit mandati i ndërprer i kalon kandidatit vijues të listës së të njëjtës parti politike në zonën zgjedhore përkatëse, si dhe është ruajtur balanca e gjinisë së përfaqësuar. Në konkluzion sa më sipër, Këshilli vlerësoi se për deputetin Zotin Andrea Mano, Qarku Korç, dhe për deputetin Zotin Erion Meka, Qarku Durrës, nuk rezulton asnjë paligjshmëri në zgjedhje që t'i pengojë ata të bëjnë betimin në seancën plenare. Përpasoi Zoti Andrea Mano dhe Zoti Erion Meka, të cilët e kanë fituar mandatin e deputetit në mbështetje të nenit 4.1 të rregullores së kuvendit, ftohen në seancën plenare të kuvendit për të bërë betimin si kusht për të filluar ushtrimin e mandatit të deputetit. Faleminderit. Faleminderit zonja Bushka, në mbështetje të nenit 72 të kushtetutës dhe nenit 4.1 të rregullores kuvendit, kemi ftuar deputetët e rinj, Zotin Andrea Nesti Mano dhe Zotin Erion Shërbet Meka, për të bërë betimin. Në mbështetje të nenit 4.3 të rregullores kuvendit, unë do të lexoj tekstin e betimit, ndërsa Zoti Andrea Mano dhe Zoti Erion Meka do të ngrihen në këmbë dhe do të deklarojnë betohem. Ju lutem ngrihuni në këmbë. Betohem me nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën si deputet i popullit në kuvend. Do të përfaqësoj denjësisht popullin, do të bindem kushtetutës dhe ligjeve, do të mbroj lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë, do të respektoj dhe do të mbroj të drejtat dhe liritë e shtetasve dhe do të punoj me të gjitha fuqitë e mia për përparimin e Atdheut dhe mirëqenien e popullit tim. Zoti Mano. Betohem. Zoti Meka. Betohem. Urime, zotrin deputet.